Avënet dhe banorët e lagjës Gzim Saiti në Ferizaj përmes një konference për media kundërshtuan vendimin e lejes ndërtimore të lëshuar nga Drejtoria Urbanizmit dhe Komuna e Ferizajt. Sipas Kenan Gashit, ky vendim është në kundërshtim me ligjin për planifikim hapsinor. Avënet e ka shprehur shqetësimin qysh në ditët e para kur ka pranuar shqetësimin nga banorët që vendimi lejes ndërtimore në këtë pjesë, në këtë rrugë, është në kundërshtim me ligjin e planifikimit hapsinor dhe kjo paraqet një prej shkeljeve të rrodha që Komuna Ferizajt vazhdon të bëjë vazhdimësi në vendimet e lejes ndërtimore. E dyta që është shumë e rëndësishme të theksohet, kushte ndërtimore që ka lëshuar apo ka dhënë Komuna Ferizajt, ka dhënë në kundërshtim me ligjin e planifikimit hapsinor, në këtë rast ka dhënë me PZK dhe ligjin ndërtimit. Në interpretimin e Ministrisë së Mjedisit dhe Planifikimit Hapsinor dhe Infrastrukturës, na kanë informuar që ky rast është në kundërshtim, domthonë kushtet ndërtimore nuk mund të shlohen me PZK dhe ligjin e ndërtimit, sepse është në kundërshtim me ligjin e planifikimit hapsinor nini 15 paragrafi 1. Kështu që gjitha vendimet si që është ky vendim, dje që është shuar nga Komuna Ferizajt, Drejtoria për Urbanizm dhe Mjedis, janë në kundërshtim me ligjin e planifikimit hapsinor dhe është në kundërshtim që ky veprim është i sankcionuar edhe me kodin penal të Republikës Kosovës. Bashkanisht me banorët, kena me bo ankesë ndaj këtina vendimit në organin apo në shkollën e dytë, këtë as në Ministrinë e Mjedisit dhe Planifikimit Hapsinor dhe Infrastrukturës, dhe pashtu do të drejtohemi Prokurisë së shtetit. Banorët e kësaj lagje thonë se tani më po e kanë të pamundur jetesën në këtë lagje. Si banorët lagjes i kemi përcjell gjitha hapat ligjore, kemi bërë kundërshtimet e tona ashtu si parashe afate ligjore, i kemi bërë ankesën, cilën ankesë zyrtarët komunal asha kanë marrë mundin me shqyrtu seriozisht gjitha brengat e tona që i kemi shfaqur në ankesën e tonë. Veç po duhet me thonë në emën të banorëve të lagjes, na kanë vendosë në pozitë komplet palakmue, janë të i thyë gjitha regullat e mundshme, nuk ka normë ligjore cilën nuk e kanë thyë për me lëshu këtë leje ndërtimore. Kemi kalu sfida dhe sfida, po në këto momente kemi arë në situatë ku nuk mund të jetoj ma në shtëpit tona. Na është pa mundësu absolutisht jeta dhe siguria e jetës tonë në oborët tona. Ndërkaq, drejtori urbanizmit Arbër Bytyçi tha se komuna e ka bazën ligjore për mes të cilës i lëshojnë lejet e ndërtimet. Komuna Ferizajt e ka bazën ligjore të qartë për lëshimin e lejeve ndërtimore. Në mungesë të dokumenteve të planifikimit janë ligjet e Republikës së Kosovës që e qartësojnë bazën ligjore për lëshimin e lejeve ndërtimore. Dhe në kuadër të këtyre ligjeve, ne jemi tjerër dhe kemi në bazë të kërkesës së investitorit, janë shqyrtuar të gjitha fazat e lejes ndërtimore dhe normalisht që pola në fond është pajisur me leje ndërtimore. Si pas Avonet, përveç këti vendimi, janë edhe 220 vendimet të tila të jashtë leqshme.